shumë marrin telefon dhe më thonë që po vjen këy bashkisë Tiranës, këy Bocarraku te. Tregojnë edhe që si rajoni i Fife. Rajoni i Fife. Po, e vjen këto me fik më vonë. Tani vjen këy dhe tregojnë që sjell një 20-25 veta nga Tirana se këtu 3-4 i dalin për ta prit. Tani për çfarë vjen ai? Se to kujtoj. Si guzon vjen? Emri nuk e kanë listë. Nuk votohet këtu. Vjen se nuk vazhdon dot mashtrimet se ja kanë qerr maskën Tiranë. Mirë, vjen se ja kanë qerr maskën Tiranë. Po, a ka mundësi që her pas here ta kujtojnë historinë se po se kujtuam? Na përsëritet për keq. Ky nuk është vetëm mashtruesi. Ky Bocarraku serbin. Apo hajduku. Ky nuk është vetëm ky. Ky mban me shpatulla dhe do t'ju kujtoj her pas here gjatë gjithë ngjarjes që mos ta harroj. Ato vrasjen. Ato vrasjen mban me shpatulla, një ndër mëkatet që ka. Një djalë si Ardit Gjoklaj, i cili shkon tek landfilli i Sharrës, unë e kam ndjekur personalisht ngjarjen, për të blerë libra të shkollës së motrës. Ishte djalë adoleshent. Ky bën të thirrje ky Bocarraku i bashkisë shkoni se atje është një landfill, punohet mirë, pastër e tjerë dhe për fëmijës adoleshent ju gjet trupi siç ju gjet, që s'duam t'ja përmendim. Dhe u përpoqën që të gjithë që ta fshihnin në vdekjen. Shkoi, pushoi gazetar nga puna, kërcënoi media dhe ditë sërish dhe thoshte landfilli i Sharrës duke i bërë glorifikim mbeturinave. Mashtrimet e Tiranës dhe shkatrimin e Tiranës e kanë parë gjithë dhe s'ka nevojë për kavaja për ndjejë mashtrimi këtu, do më redim mirë që s'do të alëm, por që e vërteta e një kërë qyteti, që gjithësësi është kërë qyteti unë, që ku do është betonizuar, hapë sytë lartë dhe të vjen betoni nga sipër, dhe thonë raportet 540 milion euro nuk dihet nga vjen dhe pastrohen dhe riciklohen në ndërtim si parat zeza, parat zeza që thoni që fillojnë dhe mbarojnë Tiranë, nuk janë parat zeza që mbarojnë Tiranë. Janë parat zeza që futur në ekonomi, shkatrojnë ato që punon. Janë parat zeza që futur në ekonomi, e shkatrojnë konkurencën, shkatrojnë punën dhe në fund fare që bëjnë, shkretojnë fondin. Ikin njerëzit në këtu se si a blenë punosh. Në sa e sa takimet, gjithë bashkë kemi takuar njerëz që thonë të vetëm në gjënë, po pëse do rrimë këtu, do vini apo do vini pushtet se sërimë në tonë në Shqipëri. Dhe ne i themi që sa kemi duruar ditët po mbarojmë, 2 muaj janë, dhe këta mashtrusit e mashtrusave që kanë vetëm një plan dhe vetëm një program, kush është plani dhe program të tyre. Këta shpresojnë dhe iluzionojnë që ditën e fundit do bëjnë vetëm punë që ditë bëjnë. Pasi i kanë vjetë shqiptarve, i kanë rrjehur nga xhepa gjithë paratë, do shkojnë ditën e fundit, do trokasin natën, dhe mendojnë që... Dhe mendojnë që, si shto të dodria, që me një të mitën të pjepje së xhepa dhe të shqiptarve, do të shkojnë të plejnë ditën e fundit. Dhe mendojnë që do fitojnë zjedhje të shtu. Unë ti të them një gjë, që shqiptarët sot e din që nëse shkojnë më të dita e fundit e Ramës dhe Vejdiet, i ka ardhur fundit. Dhe ne nuk lejojmë më funde për shqiptarë. Se të e rrasu Shqipërin fundit.